Përshëndet, jemi ishtë të klanë Kosovës, mirë se pëtakohemi, unë jam Alaudin Ahmiti dhe kjo është ndrimi i natës, edicioni më i ri që vjen sonte të kjo. Në fakt, ne të flasim për sigurinë kibernetike. Interneti sot është një sistemi më i madh i krijuar nga njerëzimi. Në fakt, me miliarda pajisje dhe me miliarda përdorues në laptop, telefonat të menqur dhe tabletat të ndryshme, e përdorin këtë. Cilë është qëllimi i ti? A ka bazë të përgjithshme që na mbrojnë neve të drejta? Dhe në fakt, si ndodh kjo, ne sot të do të flasim pikërisht për sigurinë kibernetike dhe mbrojtja të dhënave personale me të ftuarit ton, Mentor Hoxhaj, Hana Qerimi dhe Benjamin Geca. I ftojmë në studio. Përshëndetje, Hana, mirë se erdhe. Përshëndetje, Benjamin. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje të juve, se pasi me dyshën të të mund. Mirë se po takohemi pra edhe me juve, do të shojmë materialin të cilin ka përgatitur kolega jon Donika dhe do të themi sërish në studio. Kjo është materiali që ka përgatitur Donika, mirë mbrëmje edhe dhe mirë se po takohemi. Në fakt, kur po flasim për sigurinë kibernetike, çka mund të cilësojmë si krim? Po e nisim me profesorin. Si krim? Po, krim kibernetik. Po, çdo kesh përdorim i mjetet teknologjisë informative për përfitime materiale apo jo përfitime materiale. Nëse kem të bëjmë me përfitime materiale, është dyfish i dënimit. Nëse ka të bëjë jo me përfitime materiale, është gjysma dënimit. Po nuk i bën këtë që gjithë shka me qenë krem një farë forme. Jo, do të unë fola që çdo keq përdorim. Okay. Ish shfrytëzimit të rjetëve kompjuterike, teknologjisë informatike për të bërë dëm. E tha dënimi dhe qëse është me jo përfitime gjysma, cilat janë ato të shuma, kush i ka përcaktuar këto? Këto përcaktohen në bazë të kodit procedurës penale dhe ligjit kundër krimeve kibernetike, do thotë përcaktohen dënimi dhe unë thjeshtëzova për shkak të publikut, të kuptojnë, do thotë realisht, varësisht prej dëmit të cilë ka shkaktuar dhe varësisht prej formës së sulmit, do thotë këto është kjo forma dënimit. Që shmë në shme raportu një krem kibernetik, që shmë i me ditën që dikosh është të më keqë përdorë dhënat e mija personale? Do të mi dalu dhe të thotë vebrat penale dhe vebrat jo penale, ku edhe vebrat para penale. Po në përgjësi dhe thotë gjdo qasja pa autorizur është vebrë penale përshkruar me kodin penal, dërsa vebrat të cilat shfrytëzohet teknologjia informatike për të shkaktuar qasjet pa autorizuar, për të shkaktuar dëm, atar është vebrë cilat sancionohet me ligjin për krimet kibernetike, cilat është gjithashtu vebrë penale. Dhe dhëtë, keshpërdimi i privatësisë është në vete, keshpërdimi dhe shfrytëzimi i teknologjisë informative. Për të shkaktuar dëm është vepër në vete. Hana, më falë, a i takon të ashtë të kaluarës ruajtja dhënave personale, me që gjithë jemi të kyqër në internet, a mund më ruajtë dhënat personale nëse kyqëmi në internet, apo është kejtë ma pjesës e kaluarës? Po, fillum prej pjesës penale, po realisht tem që na takon se cili prej neve, tem që i takon fëmive, prendve, kompanive dhe shtetit. Do me thonë, siguria kibernetike na prek në se cili nivel, shtu që duhet me qenë tem që sot e folim për masën dhe për popullin e gjanë. Definitivisht, gjithë shka që ka na qesim në internet, në media sociale, i takon një arkive se cila nuk fshijet edhe realisht mundet me uqas gjdoherë në ko. Na me ndojmë që muj me fshinit dhamë, po momentin që veq e qesim në internet, aja më nuk është diqka private jona, po veq e kemi bo publike. Po tash, mënyra që shtjertë për e përdorin që të dhanë tonën private, që të vimë të ajo pjesa se a bon krime, a nuk bon krime, dhe a keqë përdorën dhana tona. Kështë që kështë qenë mirë me pas pak ma te për kujdes, nështë ta kalojme dhe në këtim, që prendë, si do mos, me pas kujdes ma të veçanë, si qka po qesin në Facebook. Sa këtë prendë, fëmive, postimit dhe të fëmive. Po, edhe postimit fëmive. Fëmit jënë komplet sot të zhveshë nga privatsia, qoftë me vetë dëshirë, ose qoftë me dëshirë të prendëve të në pa e dita të heqë. Bisedu me dhe ma herët, ato dana cilat dalin, mujnë me u përdorë ma vonë edhe për gjërat ndryshme. Kemi fëmijë të cilat, për shambull, prindet të në i qesin në Facebook me 5 vjetë,
të bo një gjest lezetshëm që na pëlqen neve si prind, mirë po mas 2-3 vjetve mundet mu shëndru në bulizëm direkt për atë fmi. Edhe nëse për para ja kemi ndru shkollën ati fmi se ka pas problem, sot ja ndron shkollën për e qanë me gjithë problemin me të kalu më virtuale. A kemi fillu ne me u vetë disu, faktikisht edhe a kemi fillu me i pa pasojat, ndërshtat të cilat nuk i kemi mendu disa vite më parë. Po ka pasoja, po... Po flasim tash këtë në raportin me ekspozimin e fëmijëve në internet. Ka pasoja të ndryshme me ekspozimin e fëmijëve, ti mund është me pa që i fëmija ju të ka përfundu me një portal komplet jetër që ti se ke qitë me atë qëllim, ose e ki fëmijën ma të lezetë shumë, ose e ke veshë ma bukur, përdoret për një reklamim, diçkafe që përdoret, ti nuk e din ku kam rri fotografia e fëmijës tonë. Për mësë me folë që dhona tona po përdore në gjithë qysh, Facebooko, Google, dhe me thonë që aty e shofim ato the price of free, dhe me thonë qmimi kër ti nuk pagun për një shërbim, e pagun realisht një qmim. Në në Facebook mu i me hap logari pa pages, mu i me hap email në Gmail pa pages, po realisht është një qmim që e paguim me dhona, sot në Amerikë thua data is the new currency, dhona të janë valuta e re, përveç saj kryptës që u bota shumë. E Benjamin, si mujnë me u përdor dhanat tona, me u keqë përdor prej keqëbërzve në internet, për shambull në momentin që jep dhanat e tua për me hap një logari në Facebook, ose me hynë Messenger Facebookut, ku të kërkot edhe numri i telefonit. Ose që përmendë në mentore dhe Hana, une muna me cekë që mas pare ne do të me qenë shumë të sigur të se qka përdorim edhe do të i lezojnë se cilin instruksion se qka na jepën prej se cilit rjetët social. Pashtu muna me cekë që Facebooku i ka të gjitha dhanat që në që ose ne vendosën veç me hapë një logari do të jemi të vedisuar dhe të i pranojmë të gjitha kushtet të cilat në afrojmë. Pra si emër, mbi emër, dhanat una personale, do të kemi pashtu kujdes se qfar jemi duke akseptu për atë ko. Pra fillimisht i mund të themi se përderi sa ne jemi vetëm, jemi adaptuar me teknologjin më të fundit, pashtu mund me kanë edhe të sunuar nga sulme më të mëdha që janë kibernetikit më të fundit. Po jemi në rëziqet më të mëdha, si për shamull, qysh ma herë ka qenë problemi me phishing, ose me raste që është njana prej gjera më thjeshte që ka ndodhë. Na trega neve që nuk e kuptojmë që ka e po. Ajo, koncepti phishing është sikur një shamull një peshkatarë në që saj del për peshkim edhe kushtë që mundet me ra në kurtën e ti, atër me njëherë mundet me ra viktime e këti rasti. Pra, ajo ka qenë që me thonë një koma herët, po tash me vesh kanë avancuar shumë rastet të reja, si për shambull kontaktet të ndryshme, fake accounts që mundet mu kryu, fake email addresses që mundet mu kryu, vetëm me një koncept prej kodit HTML, edhe në basë asaj mundëm ne me pas rase ku ne vetëve ti mundëm më hutu edhe me pranu qatë fakt, në që ose vetëm një email të i kamjotar në ti kime pas që është gjithë shka koncepti i regull të i Facebook, ose një lajmërim për Instagrami, edhe në atë moment që ti e ledzonë dhe thu që dikush ka të nëtu ato, fakt ti vetëm je viktima e ati rase. Pra, unë mundëm e thonë që tash me vetëm kemi fillu të vedisomi në këto rase, po na do të shumë punë që mi të regu të gjithve se do të kemi shumë kujdes në gjera se qka për shpërndat në secilin. A e pojnë Kosovar koncept në sigurisë kibernetike, qka është saksisht ose kibernetikën si si? Mundo me thonë që një pjesë po, po vetëm për këtë arsvillet ne jemi duke operu që shumë vite zbashkove me profë mentor që të vedisomi secilin prej qytetarëve të Kosovës, po ashtu në Shqipëri, Macedoninë, vendet tjera, që ta kutojnë fillimisht konceptet se qka është vetëm siguria, po ashtu të vazhdojmë në gjërat më të tjeshme që mundu me qenë në një paralelimrim shumë i madhë. Pra të jemi të gjithë se bashko si një grupë ku mundu mi vedisu të gjithë qytetarë tonë që të jenë shumë të sigur se qka shpërndojnë, sepse momentin që ti je duke shpërndarë diçka, atër vetëm je i ekspozun në të gjitha. Profesor, më duke të patit diçka me shtu, kure bona këtë pyqe? Isha shku paralelisht pak, një në vitin 2013, dhe thotë ku jemi njëftur edhe Benjaminin, kam qenë një fërshat në gjithësu se Safe Use of Internet dhe Safe Use of Social Media, ku një ndër ato të cilët kam spjeguar, ka qenë që aja që ka mund të jetë in, tani mas 10 vjetë mund të jetë out. Unë kam parë, në atë kohë, pëthem, kam parë fotografi të trinjeve dhe trenjeve me shota, ka dhejtë, edhe ju ka dokë interesant, po duhet të kuptojnë që ajo është fotografie cila mbetet dhe në tarnën do t'ju hakmeret. Në kasëm, nëse flasim për standartët të sigurisë, e cili është, nëse flasim për standartët në nërkëmëtarët të sigurisë, është ISO 27001, në kodër të ISO 27001 është Human Security, në kodër të Human Security është Check,
është do thot vlerësimi i personave të cilët ti do të rekrutu. Dhe searching i parë që bëhet shkruhet emri dhe mbiemri juaj në Google Search dhe shikohet çka model, searchimi i dytë bëhet në rrjetet sociale dhe kur shkojë tap në rrjetet sociale dalin fotografitë tua duke do thot në pozicione të cilat nuk mund të jenë të lakmueshme dhe themi një herë nuk je person i besueshëm për të fituar një vend pune. A je mundesh me qenë, a mundesh me qenë edhe person i besueshëm nëse shumë pak dhana gjenden tash kohëve të fundit në internet sepse shumë kush e ka edhe këta që nëse nuk gjendet një emër i caktuar për shembull Alaudin Hamid në internet, atëherë ky është i dyshimt, po është një person i dyshimt që pse nuk ka akaunt në rrjetet sociale, pse nuk është viziv. Nga kjo përvoja të cilën e kam relativisht vogël, po them 10 vjeçar që mirë në mirë aktive këtë çështje, janë vetëm një par persona të cilët nuk i gjen në internet. Edhe? Ata janë personat high profile të cilët mirë me siguri. High profile, por përmend emrin. Ose kriminal. Kriminalet e Kikaj. Kriminalet e Kikaj dhe më shumë bile. Dhe për shembull, e kem pas Christian Perellën para 3 viteve, mysafir, nuk gjeheshin fotografitë të tij. Aha. Christian Perella është head of... paranojak për të ruajtur jo, është head of Cybercrime Unit, me qendrën në Londër të ndodhet Facebookut. Lëshin foto për miqit që kemi panelist. Po. Edhe s'kishin kancelesin. E kem pas njëmëri speakerave ndërkombëtare të cilët mirën me ke pas lawful interception, closed session, vetëm për organe zbatimit ligjit. Shumicën e panelistave të cilët e kemi pasur nuk i gjejshin fotografitë të tyre. Do të jenë njerëz të profileve të larta të cilët mirën me siguri dhe nuk dëshirojnë të identifikohen. Gjersa, pjesa tjetër e mirë e teknologjisë, ne mund të flasim pjesën e mirë dhe pjesën e keqe. Kur flasim për pjesën e mirë, shpesh herë flas lirshëm edhe ju flisni lirshëm zot Realudin, për shkak se thoni, okay, shikoni në rrjetet sociale, shikoni në Facebook dhe me gjeni. Po. Është e mira që tani në kuptimin e gënjeshtrës së punës reale ti thua shikoje. Edhe këtë që po them, pra po them e shikoni, shikoni në edicionin e tretë, shikoni pastaj dhe e gjeni. Kjo është e mira rrjetet sociale. Në këtë botën të cilën jemi duke jetuar digjitale, realisht po them unë, po kanë thënë shumë herë para meje, tregoj edhe diçka tjetër mos tek flasim për digitalizimin, nëse nuk jeni në Google, realisht nuk ekzistoni. Në vitin 2013 e kam bën një mendova që vëra një zbulim duke menduar që jemi parë që kemi zbuluar që të dhënat janë paraja re digjitale. Dhe vërejta që pas një studimi, flasim vitin 2013, para 5 viteve, e vërejta që nuk jemi parë, po jemi i fundit të cilin e kam marrë vesh. Dhe realisht, ne çdo gjë në botën digjitale paguajmë me dhënat tona. Dhe dhe është value, ka thënë edhe një komisioner e Bashkimit Evropian, dhënat janë energjia re e cila e lëviz internetin, është energjia e cila lëviz motorin e internetit. Në internet çka çrkollojnë dhënat. Dhe ne kemi bërë studim së bashku me studentët e UBT-s, kemi analizuar diku mbi 4000 aplikacione, 2000 në Google Play, 2000 në Play Store dhe ende si kanë bërë publike, po shpresoj që do të bëjë një pjesë të këtyre studimeve publike në Safe Internet Day për t'ju treguar sasinë enorme të dhënave të cilat i marrin. Për të bërë një krahasim në vitin 2013 dhe 2018, në 2013, do të kur kanë bërë analizën e aplikacioneve, cilat din dhëna dhe cilat i marrë, kanë qenë dy kategori dhënave. Kanë qenë kontaktet dhe geolocation. Tani, aplikacionit marrin po thuaj se çdo gjë. Të marrin çdo gjë të cilin e kini të ruajtur dhe të marrin çdo gjë të cilin ju asë nuk e keni idenë, do të çka kini në telefon, plus çka është edhe tjetra të cilin disa aplikacione nuk e kemi lexuar, por po të lexojmë e shihni, ata gjithë kohës në çdo moment mund të jemi të ngjizur, në çdo moment mund të jemi do të thotë audio dhe video të komon nga ne. Po, shumica, jo, vetëm këta me që e përmendje që thotë që jemi këto momente duke ngjizur. Shumica njerëz të cilët punojnë, ndoshta me punë të ndryshme të cilët duhet ta kenë sigurinë, e kanë dhëreqën laptopat e tyre, po e mbyllin pjesën e kamerës që është. Atëherë, a sot sigurt na jemi ndaj gjithë kësaj teknologjie që jemi të ekspozuar? Unë kam thënë, do thotë në njërën për prezentimet, pak e zekun shpalosë dhe ditën e parë, ne jemi duke jetuar në Big Brother. Ku jemi duke vëzhguar në nivellet të ndryshme. Nga nivelli satelitor, ku jenë me mira satelitat të cilet në duke shikuar, të cilet mund të identifikojnë ty drejt për drejt, në vitin 1980, satelitat kanë pasur mundësi të identifikojnë objektet dhe në 8 cm.
Tani po vlasim, jemi në vitin 2018, diku 28 vjet, ku teknologjia ka marrë një hov të madh, do të po vlasim për identifikimin e gjërave të cilat janë në milimetra. Niveli i satelitorit në mimia, në nivelin e dronave edhe të dronave janë me qindra të cilat lëvizin, nivelin e internetit, nivelin e internetit po thuaj se çdo gjë e cila ne klikojmë, unë mund t'i tregoj po shpalosi këtu çdo kush i cili dëshon të di se kush është duke vëzhguar në internet, instaloni Google Extension Ghostery dhe aty i dalin të gjitha ata të cilin janë duke marrë të dhëna. Do thotë në çdo aktivitet të cilin ne e bëjmë, momentalisht këtu jemi kamera, po si dalin për këtu i kanë kamerat e tjera të objektit, si dalin rrugën kamerat e policisë, hyjnë në lokal, në restoranin kamerat e restoranit. Do thotë në çdo hap të cilin ne e bëjmë, jemi të vëzhguar, jemi multi-layer, do thotë të vëzhguar dhe jemi duke jetuar realisht në një Big Brother. Në anën tjetër, kjo ndoshta është mirë sa i përket krimeve. Numri i krimeve edhe mund të ulet edhe mund të zgjedhet shumë më shpejt. Ne kam dëshirë që të flasim gjithmonë me statistika dhe me praktika të mira. Ku s'kemi njëri vendore marrë praktika ndërkohë. Mundem edhe ju me ndërhyni kur të. Ne flasim për vendin më i vëzhguar në kamerë dy vende, po s'po përmendin njëri, po përmendin njëri tjetër, është Londra. Okej. Okay. Nëse flasim se s'po përmend tjetrën. Po s'po përmendin se Kosova. Kosova s'është. Jo, në vazhda Serbia. Na bole kureshtar tash. Londra, më mirë është Milan pak e kushtar. Okay. Me pas më nësi më ardha petë. Ideja është dhe Londra është qyteti më i vëzhguar në botë. Nëse shërojnë për nivelin krimit në Londër, nuk është i vogël. Mm-hmm. Nëse flasim për krimet kibernetike, se shiko, jo është temë javë e gjërë për cilën do të flasim, do të shtjelloj pak edhe shkosh realisht në fjalë shkurt të shkosh, do thot cyber security, do të Londër nëse shohim niveli i krimeve është i lartë. Mm-hmm. Nëse flasim për nivelin e krimeve kibernetike, Londra është Anglia është e treta. Amerika është e para, mandej është Pakistani dhe Brazili, më duket 9% të gjitha krimeve kibernetike të cilat janë bërë sulmeve janë bërë në Londër. Do thotë nuk është mjaft e rëndësishme, percepcioni është më i madh se sa realisht siguria të cilën ofrohet nga vëzhgimi me kamerë, normalisht se me zhvillimin e teknologjisë informative zhvillohen dhe perfeksionohen edhe kriminalët dhe për ata shkojnë duke i larguar mundësisë identifikimit. Dhe po, edhe kjo është temë në vete ku në çdo detaj mund të diskutojmë me ofrën. Mund tjetër, në mision tjetër. Mirë të tërkohen me fëmijë, ka shkollën digjitale tash e dy vjet, a mësoni fëmijët çka janë krimet kibernetike? Po. Realisht sa dosh të pak të pyetja e dinit para prake, të ajo se apo bohemi paranoike dhe çka mundet me qenë e sigurt. Thuhet që një kompjuter ose një telefon, një pajisje e sigurt është veç ajo që është e shkyçur. Kështu që nëse është i shkyçur edhe offline komplet edhe me një kuti të aktu me një dhomë të erë, atëherë po, komplet e ndalën dhe ajo është e dyshimt. Kështu që kjo pak të shtin me u bo paranoik, se jo realisht veç kompjuterat dhe telefonat, po dhe televizorat, sot i kemi me kamera edhe me këto speakers, që mundën realisht me të inqizu, po edhe me ta inqizu edhe zonin, edhe zoti e din për që ka përdorën mandej. Kështu që është mirë, po tjetra është që vim të edukime, edhe po lidhna me pyetjen e Donikës. Krejt këto pajisje na shitën neve edhe vinë me një kontratë mrapa, ose virtualisht, ose fizikisht. Mm-hmm. Mirë po janë letra shumë faqshe, të cilat na nuk i lexojmë edhe i nënshkrujmë vetë dëshirën tonë. Edhe kur vim të pjesa e krimit, atëherë nuk kemi kurfar fakte se vetë e kemi nënshkru edhe e kemi dhonë pajtimin. Kjo ndodhe edhe në Facebook, edhe në Google, edhe gjithkon që janë ato verify në fund, po veç i kalojmë next. Dhe e japim pajtimin tonë që bëni çka doni me dhëna tona, edhe mas një o që ka ndodhe. Kështu që me vetë dëshirë na jemi të shfaqëm ndaj krejtve. Sa i përket shkollës digitale, na së di kemi bi 700 fëmijë që i mësojmë Prishtinë dhe në Ferizaj, realisht programim është landa kryesore që na japim si kurs, mirë po të e pa nevojën e madhe të interesimit fëmijëve, që ka ardhë si interesimi fëmijëve për hakimin, fëmijët janë të apasionum pas hakimit. Të marë parasysh që ata janë gjithë ditën në internet, jetojnë një jetë virtuale, ma shumë se fizike, se e dim që ma shumë rinë në kompjuter se sa jashtë të lujtë, kështu që ata krejtë të sene i dinë. Edhe është mirë me u marë ma shumë me ta dhe mi eduku në mënyrën e drejtë. Ata kanë dëshirë me haku. Akaunt e garant. Po fillimisht janë të shfaqën ndaj lojnave. Lujnë shumë edhe në momentin që ti e mri një nivel caktum në loj, ajo të kërkon ty tolla. Mm-hmm. Për me vazhdu ma tutje ose për mu upgrade në nivel caktum. Kështu që ka dojnë ata me bu mas shumë të është me gjetë kredit karta në internet të cilat muin pa dhimt me i shrydzu
Do më thonë, bojnë edhe gjana tila edhe në Kosovë? Jo që bojnë, po bojnë 10 vjeqartë dhe 11 vjeqartë. A janë vetëdijshëm çka po bojnë ata që shkrim? Ata nuk janë vetëdijshëm për pasojat dhe rrezikun që mundot mi pas, mirë po ata e shohin se si kënaqësi, edhe mujnë shumë lehtë me u lavdruar shoqëni edhe më bosi të partë, se sot lavdatat më të mëdha që fëmijët i kanë janë në aspektin digital. Për të kundër që edhe socialisht. Benjamini për shembull i ka gjetë mangësi i Instagramit. Çka ka ndodhur dhe a është e mundur as lehtë me hyrë me mbyll llogaritë të tjera? Një adoleshent. Çfarë mangësi mas pari ke gjetë? Është një mangësi, flitet për rreth bllokimit të llogarive që janë të verifikune, si për shkakun që janë blue badge ose që janë të verifikune në bazë numrit telefonit me email adresë. Qëllimi kryesor ka që testimet që i kemi mbrana një vitit plot, janë kanë që u ka një derë hapur dhe më ka bërë gjithmonë e abrana se mundesh me shfrytzu mundësinë. Qëllimi kryesor kanë që me gjetën e arsyen pse është ndodhur kjo. Edhe kom pas çase shamu të llogaritë që janë kanë verifikuar me blue badge, me pas çase po flas me atë tikun e tikun e kaltër po. Okej. Kom pas çase në aso llogari me manevru me po ndryshime të ndryshme. Do të thonë se i verifikun prapse prap mund. Po, edhe tash kjo u kanë ideja që Instagrami ty vetëm ty po të jap një farë mundësi, një farë sigurie shumë të madhe, po të garanton që ti e verifikon një personalitet, edhe të një krejt bota, edhe kemi pas sigurinë më të madhen, ama në fakt nuk është realiteti ashtu. Okay. Edhe kom shprehim idenë pse mos me pas kontakt me ta, edhe pse u kanë kontakti shumë i vështirë me mri, për mes aplikacionit, kom pas qasin direkte, po ashtu më kanë këty një përgjigje që po ashtu këna me tjep një farë qmimi simbolik për këtë gabim që këtë. A e morë qmimi? Edhe qmimi e ko marë, po mas ka të mujsh u ka një shumë e parave, prej $25,000. Okay. Edhe një minja hakeri mirë. Jo, në të aspektin, po flasë që dalojnë në hakerat, jo vetë me thonë që se shumica këtu në Kosovë nuk e kuptojnë konceptin se si quatë njëri haker. Kur po quajnë haker, po mendojnë që je gjithmonë ai personi që kime bosh dhe vetëm gjonat këshia. Kemi edhe, si përsham, white hat, black hat, të cilët edhe dalohen këto red hat. Përsham, po flasë për black hat, janë ata cilët mirë me gjonat që janë pak matë si lojët kërcnive ndryshme, ose diçka që ty kam dhe të bo penges në tarë me shamë në logarit ndryshme. White hat janë ata cilët kam unu me do mos ty me të gjithë një zhjithë që ty me të ndimun këto raste, pra mos me pas probleme me të tjesh me shamë me logari. Si përsham, tashmeve që janë të ndodhë kërcnive ndryshme, mundën me pas qasje në iCloud, si përshamu të userat që e kanë iPhone, ose për ndryshën në Google Photos që është në platformën Androidit, edhe në qasje vetëm po ki qasje ti me fotografi, po të shantajon, dikush edhe po të thot që ka që pare, në qasje dhe me të ljargu fotografit, ose po të kërcëno me rastet ndryshme, edhe pse normal që ndohet anë një rastet ndryshme, shambull, si vetë vrasje që ka ndohet me persona ndryshme, po flasë jo në Kosovë, po në shtetet tjera, edhe jemi të mundu me më parandalu këto sane, pra me bo bolë këtë një gjanav, edhe me konë të gatshëm qysh mjë një muset cilit përson. Edhe po ashtu jemi një grupë që i nga të upunu zbashkë me mentorin, që t'i vedisojmë se cilin prej njësh, pra mos të bojnë gabimet ndryshme, edhe në që ose kam probleme, jemi të gatshëm që mjë ndihmu dhe tjerëve. Po si mundën me atë njerës cilë kanë ndoshta probleme t'ila, si ne kemi pasur dhe disa raste para disa viteve, saj përket disa ftyrave publike që janë ekspozu disa video incizime dhe fotografi jo të këndshme ndoshta për ta që kanë qenë shumë stresuse, po njëtë në ko ato e në bo virale, edhe pavarësisht që ndoshta e në stopu në disa vende, ato prapë se prapë mundësh me i gjenë. Jo, problemi është që në që ose diçka këmë bo shere atër, gjithmonë është një kopje saj. Pra, këmë egzistu një dëshmi që ajo këmë egzistu. Pra, mundu me thonë që ose dikush është i gatshëm, pra, ka shumë kompani, persona ndryshëm, cilë ty kanë me të ofru ty siguri. Për tonë kohën, shambull, ty mundu me të siguru shambull në Facebook, faqe me ta menagju, në Instagram mundu me ta menagju, po në fakt të është problemi që nuk mundesh me gjithë një person adekuat, pra një njerit aqës besushën, sa që ty me t'i përvëndua të punë krejt me sukses. Edhe pa ashtu se cili person mundet me përdore dhe atë rasin që në që ose diçka nuk shkon, ashtu se si që keni bisedu ose keni caktu një kontratë se qysh me vazhdu me punën, atëra e ka me përdore qatë mangësi
titanit. Kam i përdor dhona tua që herët avon ty me të majt peng, pra edhe me kanë që me thonë, aj është ka qasë gjithë shka rëthje. Po, kjo është një loj krimi kibernetik, a të sësot kjo? I kësha pas dëshirë ministeru disa elemente për hirë të qytetarëve. Për atë qirë të gjitha të rëtë cilët e ndjekin, mas pari du të ministeru qarë sigurit kibernetike për të pasri delman dhe cila shkelin bë. Dhe të kam spiguar gjithë me orë të tëra studentave, po thjeshtësoj se mund të gjeni libra tërë për të spiguar, po është thjesht siguria e për të mbajtur mendur cia, nuk është cia Amerikës, po është konfidencialiteti, integriteti dhe availability apo disponishmëria e informacionit në teknologji informative. Dhe informacioni cili ruhet në teknologji informative në cyberspace duhet jetë konfidenciale, aja të dhenë duhet të jenë të disponueshme çdo herë të cilën ti kërkon dhe duhet të jenë të kenë integritetin që do të thotë ato dhënë të mos ndryshohen. Kjo do të poflasim për sigurinë e këtyre të dhënave në cyberspace, nëse flasim për sigurinë e dhënave edhe jashtë cyberspace-it, atëherë flasim për sigurinë e informacionit, ku çdo ditë më shumë siguria kibernetike përfshin mbi 96% të sigurisë informacionit për arsye të thjeshtë që propunimi i dhënave është kryesisht automatik. Kjo është për të siguruar realisht ku të flasim për siguri kibernetike, ta kuptojmë çka po flasim për këtë siguri. Nëse flasim për hakerat, janë tre grupe hakerave: Air Black Hat, White Hat dhe Gri. Cilat janë ata Gri? Ata janë Gri, Air Black Hat, Hat Z, Hat Bot. Ta mbarsësh ti. Ne kemi organizuar eventin e katërt tash në radhë, demo në Kinis League, së bashku me Tanzera Bazin, cili fillimisht ka qenë projekt ideja ti dhe pas taj i kam bashkëngjitur e të ideje, kam bështetur dhe tanimi së bashkë me të, ku 4 vitet të tërë ne kemi testuar, kemi ftuar të gjithë hakerët ethical hacker, të zilë ne pojquem Plisbar, ku ata i kanë shfrytzuar aftësitë të tyre për të bërë penetration testing, për të testuar website-et lidhër me sigurinë e tyre dhe për çdo zbrazësirë të cilin ata kanë gjetur në paguar me një shumë, gjerë me tani kemi ndarë dikur rrëth 18 mjera. Do dhëtë për 4 edicionet me rrëth. E isha ndalër pakës shumë është erëndësishme, të kuptojnë qytetarët, të kuptojnë edhe kontrolosit, edhe ju si shkollë digitali, lidhë me legislacionin e cilë është më rrasin e përpunimit dhënave të fëmijive. Fëmijet e mitur, përgjësin e manë prindin, ta duhet ta kenë shumë kujdes. Dhe nëse fëmija bën shkelje, përgjësia ligjore është e prindrit. Nëse çdo kompani e cila bën propunimin e dhënave të fëmijëve duhet të marrë pëlqimin e fëmijës për çdo propunim të dhënave. Nëse edhe fotografi do mi bëhet dhe do mi cit diku, duhet të marrë pëlqimin e fëmijës. Kjo gjë nuk ndodh në Kosovë. Jo. Nuk ndodh askund. Do të s'po përmendë shkeljet e mundshme, por nëse vlasi për siguri, dhe duhet të kemi parasysh sendet bazike të zonës do të kuptoj. Nëse vlasi për rregulloren e re, kemi pasur 10 ditë ndërkombëtare të mbrojtjes së privatësisë. Nëse më lejoni kisha shpjeguar se janë dy ligjet, bazat ligjore të cilat rregullojnë. Ka pas edhe shumë diskutime edhe në rrjetet sociale rreth kësaj rregullore fakt. Lidhë me GDPR-n. Ke marrë prezantim, po përmendi të gjitha kompanitë më dha. Institucionet financiare, mikrofinanciare, sigurimet e detyrueshme dhe jo detyrueshme, aviokompanitë. Të gjitha këto të cilat ofrojnë shërbime për qytetarët e Bashkimit Evropian, mëtojnë të ofrojnë shërbime për qytetarëve e Bashkimit Evropian. Propunojnë në mënyrë të drejtë për drejtë apo jo të indirekte, jo të drejtë për drejtë qytetarët, propunojnë dhënat e qytetarëve të Bashkimit Evropian, janë të obliguarshëm që të jenë në pajtëshmëri me GDPR-in. Facebook, Google, Microsoft, HP, të gjitha këto janë duke punuar se 2 vite me radhë për të qenë në pajtëshmëri. Nuk kam parë asë lëvizjen më të vogël të kompanive tona të cilat kanë ndërmarrë për të qenë në pajtëshmëri, duhet të kuptojnë se dënimet janë 20 milion dollar, apo 4% të çakullimit bruto. Janë dënime drakonike, uroj që të jenë duke dëgjuar dhe uroj që të marrin masat e nevojshme, sepse dënimet e tilla do të jenë katastrofale për kompanitë vendore dhe të gjitha këto janë kuadër të GDPR-it. Pavarësisht jemi në Kosovë, janë qytetarët tanë, të cilët janë qytetarët e Zvicrës, kemi mbi 200.000 qytetarë, kemi diku 1.2 milion njerëz, apo më tepër 2 milion për më duket, të cilët çarkullojnë
nga Bashkimi Evropian në Republikën e Kosovës, dhe të gjitha këta janë proponues të dhënave të qytetarëve të Bashkimit Evropian, dhe është mjaft rëndësishme kjo pjesë. Ana, çka duhet din kompani se dim që ka krime kibernetike prej individëve deri tek shteti, këtu hyn edhe kompani, çka duhet din kompani që tirojnë dhënat e kompanisë të mos dalin, të mos jenë prej hakerëve? Po, realisht, qa që shtime e gjonë që ishtë dashë me majtë një emision për kompanit, një emision për shtetit, një për fmit, një për shkollat, po kisha ndashë mund të lidhë njërë që ka po bojmë na. E përmendën edhe Benjamini edhe profesori që egzistojnë lojet ndryshme të hakerave. Na jemi të mundu gjatë gjithë kohës me imësu fmit për si me qenë haker etik, ethical hacking, që shme bo. Realisht imësojmë mënyra se egziston një rezik, jo veç se e mrapa një kompjuterit mund është me bo që ka dushë dhe nuk mund është me qeni qatë shumë për policinë. Kemi marë masa dhe i kemi dërgu edhe në për në Departamentin për Siguri Kibernetike të Policisë Kosovës, ku ata ju kanë spjegu edhe kanë marë si ma serioze, se hera parë, ndoshta për ta që kanë dëgju që ekziston një departament policie dhe policia mundet me gjetë ty edhe mrapa një kompjuterit. Kështë që është mirë me bo sa ma shumë iniciativa tila dhe ndoshta me futë dhe si lanë në për shkolla sigurin digitale, si kur që mësojnë qytetari digitale, që hala mësojnë për kuvendin e për qeverin e tjere tjere, të cilat e kanë rancine e tëne, po një kosisht është shumë e rancishme dhe kjo pjesa që për e diskutojmë sot. Qka duhet kompanit me bo, realisht siguria kibernetike sot nuk po i takon vetëm IT-ve, ekspertave inxhinierik, i takon se cilit person, se cilit ekonomist, pronar të kompanis, të marë parasysh që është një prej top rreziqeve që mundet mindot një kompanis. Edhe një pronar qoftë ose është ose nuk është ekspert i IT-s, duhet me qenë i vetëdijshëm se çka mundet me qenë rreziku ndaj sigurisë kibernetike. Përveç sistemeve, infrastrukturës që duhet me bo gati për me ju përballë të nesulmeve, është mirë faktori njeri mas mu neglizhu. Se zakonisht njeri është porta për krejt të krime kibernetike. Nuk mundet me uqas me një kompjuter pa kalu në për njerën. Kështu që ka rastet shumë ta që kam jënë bot dame të mdhaja përshka këtë stafit. Për shembull është rasti një fabrikës së prodhimit, shumë e famshme, e cila një person staf klikon me një link shumë thjesht edhe prej ati linku merë virusin i cili përmes rjetës shpërndohat në përkrejt kompjuterat, e mrin kompjuterin kryesor që komandon prodhimin edhe stopon për 3 ditë komplet prodhimin me kërsnimin, tash kjo shumë rast i vënë shumë me kërsnimin, paguj 500 bitcoina në rast procesin e prodhimit. Po, e mira është që ndoshta e profesori mundet me ndërlidh, nuk bën me bashkëpunu me hakerin, po duhet me marë masa të duhuna që me... Si latin masa të duhuna në këtë rast? Ta është pak po spjegoj ma në detaje, se besiguri ka e ka idejnë e ndërruar për ransomware. Qytetarët e Republikës Kosovës gjatë vitit kaluar në analizën të cilën e kemë bërë dhe temat të cilët i kemi shtelluar ka qenë Next Generation Cyber Attack ku qëndror është ransomware apo sunet e njajsh më ransomware dhe ajo ka bërë inkryptimin. Unë jam pytur dhe dhe drejt për drejt qka më bo, nuk mund është më bo asgjë, jenë dy mas sunet me ransomware, jenë dy zhjede të pranosh humbjen apo të paguash. Dhe pagimi ka qenë mazdejnë drejt për drejt i lidhër me rritin e kryptokërënci. Sa po i konsultova, shifra digën diku binë 900 bilion dhëmet e shkaktura nga sulmet me ransomware vitin e kaluar, të dhënët jenë nga EC Council, që e kemi një partner CSP-a, Cyber Security Privacy, ka një partneritet me EC Council. Sulmet ransomware kanë qenë sulmet kryesore. Nëse flasim për kompani të cilët qka duhet më ndërmarë, dhe dhëtë jemi këtë fush ka ko, në gjihen kompanit të cilat kanë marrë një farë nivellit të siguris nuk kalojnë numërin të shifrojnë. Nëse shojmë sa kompanijen të certifikuara me ISO 27001, nuk i kalojnë 10. Nëse flasim sa kompanijen kanë bërë penetration testing, aty si kalojnë bërë nga KIAS 5. Nëse flasim sa kompanijen majnës dhe dhe të security awareness, më nga KIAS si bojmë as 2. Ka mjaftë elementet të cilat ne mund të kemi gojnë plot, por realisht nuk bëjmë. Duke njësën nga në gjithë kompanimi pytë, okej, a ki politika të sigurisë? A ka ekspert mjaftushëm për mjë ndihmu këtu në kompanive? Ka ekspertat mjaftushëm për 27001.
kemi trajnimin 27.000 në Kosovë, kemi partnerit me top kompanit ndërkombëtare të cilat ofrojnë trajnime dhe certifikime. Nëse shohin ata ekspertët e din çka është EC Council, inspektët e din çka është SANSI, ekspertët e din çka është PCB-ja. Të gjitha këto trajnime EC Council-in e kemi sjell, do ta sjellim prap. SANSI-n kemi dashur ta sjellim. Nuk e kemi sjellë për arsye të thjesht. Trajnimi bazik është mbi 5.000 dollar. Është tepër nivel i lartë për Kosovën. PCB, EC Council, në çdo kohë janë kemi mundësi të ofrojmë qytetarëve, ekspertëve, bile EC Council e ka trajnimin për next generation liderat e së ardhmes për të ballafaquar me sfidat e krimit kibernetike. Çdo kompani ju kisha thonë që implementoni ISO 27001, bëni politikat e sigurisë, bëni penetration testing, bëni security awareness. Do thotë pa këto, do thotë ne veç mund të flasim bukur, po dëmet janë zakonisht më dha. Sepse pasi që ndodh që nga shumë vonë. Urna? Pasi që ndodh kjo është mandej. Ne zakonisht ftohemi masi të krijohet dëmi, edhe masi të krijohen problemet, po atëherë është tepër vonë. Kisha dashur në delirin e deklaratës drejtori FBI që e boni, tha ekzistojnë, sot ekzistojnë kompani të cilat janë haku, edhe kompani të cilat do të hakohen. Jo, është një thënie që e ka huazuar. Hakerët thonë, janë dy grupe njerëzish. Janë njerëzit të cilët janë hakuar dhe njerëzit të cilët janë hakuar po se kanë kuptuar. Se kanë kuptuar ende. Prandaj kompanitë mund me marr ose çështje proaktive ose reaktive. Po nuk mund mi ik. E kështu që është më mirë proaktive me marr mund të bëhet para individin. Për më mbrojt dhënat personale, unë si Donika ose Alaudini, çka kishi sigjuru mos mi dhanë informacion në një rjeti social që du me hapë? Po da, i puti merë këtë informacionet. Jo, momentin që ti vetë po jep, po ki qasë me një rjetë sociale atërë ti ekspozun me gjithat dhënat. Po qëllimi është që në qovë se ka dhe njerë që e punojnë këtë punë, për ndryshë mundë me qujtë këtë drejtimi social engineeria sociale, për fatë këtë se këtu në Kosovë nuk është e zhvillune, por në shtetet jashtë me është aqë e zhvillune sa që i mëso njerës të qysh me vepru me hakera. Se në qohë se ne marëm një farë rezultate, atër temi se hakeri nuk mundet me haku, pra me arrit qasje. Po ka njerës personat cilët janë te për të edukun atë fush, sa që të përdorin njerës marionet për ndryshë mundë me qujtë, që kanë me arrit qëllimin të ti me marë informacione, edhe ti kime qaj person për gjithë kanë qenë njani prej njerës ma dashën që ke po nëherë. Pra për ty ka me konaj që ka me të siguru, a në fakt a i veç është të mledhë informata rëtheje. Në atë moment, pra, kjo është inxinjeria sociale ku nuk mund është ti pra me pas qasje direkte. Së në qovë se dikosh ti e ki një problem e një rrët social, edhe jetë u kërku një person që po dhe mu siguru, edhe ti mund është mi o drejtu të lutë, andimam se ka një problem shumë të madhë, dikosh është u kyqë në logarin time. Në momentin që aj veç e merë atë informacion, ka me të marë ty me shumë fjallë të mirat buta, ty ka me të binë se, okej, unë ty ka me të siguru. Në fakt, ti e vetën viktima që po bosh enë ma shumë. Shka do të me bo në këtë rast, amin, kompanis? Në këtë rast, mas pari është, do të me pas djenin mas pari tanën, pra me kontrolu pra linqet në regula janë, a janë linqet amon direkte prej rjetët social që i të mundu me pas sigurin, si do të që Facebook, Instagram, Google, Gmail, përgjësit gjithat, edhe në qovë se nuk je sigur që mundën që nuk janë cakta ato, atër mundën është më drejtu të një person ku mundën është me qenë pak më i besushëm, po ka kolegë, shokë, cilët meren me këto punë, edhe të pak në ata mundën ty me të drejtu që okej, që kjo link nuk është i vërtet, nuk është valet, kështë që mos e përdar. Edhe momentet që dikush ka me arritë të këti atër është shumë letë në qovë se vetëm e ban një e-mail tjetër që ty ka me të abosi recovery e-mail adres në logarin të ande. Nuk ka nevoja të me ndryshu heqë, po e ban një farloj redirektimi pra me një link tjetër që vetëm e një klik pra vetëm e ban një kërkes që du me post qasë në logari, atër me njëherë tjepë mundësia log me në
pra sikur në personin fjalë, dhe menjëherë i kyçëm pra në Facebook ose në Instagram ose në Gmail. Po masat parandaluese çka mundem na me marr më shumë ti është ka mundësi të cilat mund mi aktivizu pra two factor authentication, pra two steps që janë të two factor two steps. Edhe ti ti japën pra çase me mbaz numrit të telefonit po ashtu me një kod që mundu mu gjeneru përmes një aplikacioni. Edhe harron telefonin shpejt dhe të sënë kryqë është në zyre në Facebook. Është qëllimi, po jo, ideja është që se cili aplikacion pra ty komete apel një qase ku i ki kodat, i ki rrëth dhe kodet rezervune që mund është mishënu dikon, që në qase të humë telefon ose diqka të tërë mund është me pas qase prap në logarin tane. Pra kjo është një siguri më të tjeshme, pra siguri shumë e mirë. Për ata personat të cilat janë vetëm siftyra publik ose diqka, kjo është një sugjerim shumë i madhë pse jo me përdojë këtë mundësi, pasi që edhe vetëm aplikacionë vetë i jepin. Por siguria mbetën mësë shumë të vetë vetja, pra. Ashtë qëlimi se masë pari qëlimi kërësora vetë ti me ka një sigur. Po, kam përshtypjen që ne jemi shumë të pa edukur për këtë epokën digitale. Po, edhe ta përmbyllim, krejtë se regjia ma vëndi djekë. Ne me CSPS dashtë e më disa sëqarimet të cilat që më smelion amalli i kështu. Ma thjesht, ma... E para punës të shfrytëzohet gjithsesi autentifikimi dyfisht. Do të mes autentifikimit dyfisht, two steps dhe two factor është ndryshimi madhë. Two factor është do të ku... Se autentifikimi është something you have, something you know, dhe something you are. Do të diçka që dinjë, diçka që ke dhe diçka që je. Do të këto... Do të e në këtë ras kemi autentifikim dy shkallor ku ju rekomendojmë të gjithë të shfrytëzoni. Çdo qytetari cili ka probleme rrjetet sociale, po flasim këtë rast, Facebook edhe Instagram, gjithashtu në kodi kësa është edhe WhatsApp-i, tashme, në dhëtë, komuniteti jonë për siguri kibernetike dhe privatësi kanë ndihmuar me qindra njerëz, më së thëmë, mire, ne jemi këtu për të ndihmuar prapë, dhe do të vazhdojmë të ndihmojmë, do thotë, të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, për çdo problem të cilin e kanë me rrjetet sociale, ne kemi pasur, është hera tretë të cilin e kemi, Head of Policy, Gabriela Qe dhe Kristiana Prella në Republikën e Kosovë, misafirë të drejtë për drejtë tonë, dhe kemi dhe grancët e tyre që do të në mbështesin, do të vazhdojnë në mbështesin për të gjithë të qytetarët e Republikës Kosovës, për ujtin e privatsis dhe gjitho problem të cilin e kemi dhe qytetarët e Republikës Kosovës, cilë mund të kene rrjetet sociale, po boj edhe po thëmë... Po si ruhën të okur përmenë për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës? Gjdo personi cili ka probleme në rrjetet sociale, jo me largë se dje mu ka lernu diku... Ku duhet mu para? Lernu në drejt për drejt të këni. Okej. Vetë Ramush Radinel, në konferencë të jo, tha po të pytja është për Hanën, tha që jemi shumë vonë për me parandalu krimin kibernetike, dhe dhëtë me fillu me me ndërmarë hapa, që me ndonë jo. Po gjithmonë teknologjia ka me qenë para neve, sa dhe që na kemi me avancu, gjithmonë kemi me qenë pak ma vonë. Po është mirë me marë masa dhe me eduku populatën, se kompanjit e IT-ve jëmë pak ma shumë dhe disume, edhe pse i përmendi profesori numrat, po masa nuk është dhe populata nuk është dhe disume. Po diçka që është pak ma e kapshme ndërsa për veshën e personave, është mirë me pas kujdes e qka po shkrujmë në media sociale, qka po postojmë, qfar fotografi, nështa për momentin mundet me qenë diçka që ty kur gjë nuk bënë dëme dhe nëse ta shqytëzën dikosh, po qka nëse mas 3-4-5 vjetëve. Është mirë me qenë matë vedisum kër në nënshkrujmë kontrata që kemi të marë. Heq ma lërë se rasti bankave me këto kartelat e reja që na i ka ndonë, veç tirin telefonë dhe të thojnë, hajde se të ka dalë kartela e re. Po së tjapin kër farë informacioni që ka është ajo kartela e re. Realisht të kartela e në shumë letë hakushme. Për shembol janë ato me RFID, me valë reze, mundët me pasit cili shikus nëse kartelen që e ka në kulet, i ka ato valë të shënume, si valë të wireless-i do ka njëta. Në qovë se i ka, atërë është shumë letë, nëse një haker e ki mrapa në autobus për shembul, vetëm nëse afrohet afrteje, mundet me ti duplifikua dhe me ti kopju komplet dhanat e kartet. Qash letë? Qash letë. E realisht ekziston një protektori, thojnë, të cilin si vizit kartën e fut për mbi kartel edhe ta ndalën qatë hakimin e kartelës. Po, nuk e di, unë vetë kom shkoj komar kartelën, nuk mu ka dhonë asë një spjegem, e besoj që asë as tjerve. Kështu që është mirë vedisimi me u bon qëtë aspekt që kur të marim pajisje teknologjike me dit qëka jemi të marë. Televizora me kamera, telefona e tjerë. Me dit, ose rasti me telefona me këtë vedën që u përhap në internet me balonat. Po. Krejtë e kemi po.
Po. Do më thonë është rast i cili ka leak, ka rrjedhë informata, tu e qu telefonin me regullumin me një mobi shop. Është mirë me pas password, është mirë mos me lënë telefonin, mos me lënë një password të njëjtë për një kohë shumë gjatë, po me ndrymë... Ja, rojmë tani edhe me passwordet të njëjtë. Pak të një herë në gjatë shmujtë të shërojë. Passwordi gjithë në më tepër e hupë rëndësine vetë, unë të ajopi ty passwordi, stashtë edhe gjithë qytetarëve dhe kur me asë njërën për logarive të mija, nuk mundet me hyjë, kyqë sepse shfrytëzoj multi-layer security edhe krye mobet. Passwordi ka përfunduar. Masë emisionit nga tregon ma shumë për multi-layer security. Edhe është mirë ma shpesh me kontrolu emrin dhe mbi emrin, sidomos nëse e fëtyr publike në Google, me pa nëse po egzista në identiteti i dyfisht. Dhe si e kuptan ata? Po e shalë, Alaudin Hamiti... Shumë rëndësi ka rase që shemull ata iPhone users që i kemi shumë këtu në Kosovë zakonisht kam problemat madhe me hap një Apple ID. Pra qasja është direkt që do të me jep informacionet sakta për rrëtjes se tash vetëm Apple si kompani ka bënë sigurin shumë atë fëqeshme. Edhe është ideja që asë njëherë nuk është mirë në qasë se vestën mobil shop a vazhdojnë ti me marë telefona me përdor Apple ID cilat i posedojnë personat në fjallë pra që u dheqin pra atë mobil shop. Për shamull se mund më ndodhë që një Apple ID përdojë për 17 persona. Dhe ato ka shambull në qovës e ti aktivizona i cloudin, ka të zonat cilat mund më bo mix, mërgjë me njëma tjetërën dhe po ashtu fotografit janë sen më të vleshme për po më ndojë këtu në për se cilin person këtu në Kosovë. Edhe problemi mund më ndodhë që krejt fotografi mund më marë, edhe po ashtu këshila me mirë që gjithë shka që ka kryoni në emrin e juve, informatat e juve, kështu që mos të këtë dikur qasë e tjetër. Falim derit shumë që ishe sonte me ne, këtu e mbyllim emisioni për sonte, natër mirë.